Horoskopi ditor, 12 janar 2024, para shikimi ju e dhe. Dashi, punë si e qmon punën tuaj dhe për kushtimin, mos u befasoni kur t'ju jepet një ngritje, promovim ose bonus. Suksesi karierës ka për të forcuar jetën tuaj të, të dashuris, nëse jeni në një mardhënje, partneri do t'ju nëziri ash për një fest. Shenja e dytë, demi. Një i dashur do t'ju japi besim. Të jeni me dikoj që ju beson të kju, do t'ju nëzis të përmënd një dhe të ndërmerni një hap shumë të rëndësishëm. Kjo mund t'je diçka si një registrim në universitet, planifikimi për një udhëtimi e zhvendit, apo dhe për t'filuar punën e ndërruar. Binyakët, një punë me përfitime të vogla ka për të rritur presionin financiar. Do t'ju duhet të paguani disa faturat e për të mëdha pasi të lani i borgje të uaja, filoni të kurseni para gjdo javë. Duke patur diçka të sigur të më një anë, do të akili më të letë të gëzoni bekimet e shumë të atë më vëndshme. Vioj me gaforden. Ju jeni krenar për të gjithë përparimin që kini bërë. Jepi një vetës një shpërblim për punën të uaj të vështirë. Marja e një pushim një relaxues është pikërisht ajo që ju këshëllon doktori. Nëse jeni në një mardhënje, këu u do të tërheshi ju dhe partnerin të më aferë do të jetë pothuajse e pamundur të mbani larg njëri tjetrin. Luani, duke punuar nga shtëpia, do të rrisni kështu dhe produktivitetin. Puna nga shtëpia është një që ju shpëton kohë të rrugës për të shkuar në të apo dhe bisedave të zyrës. Zhvillimi i një sistemi të ri ka për të marrë kohë dhe vëmendje. Duhet ta rregulloni mirë këtë propozim disa herë përpara se të arrini në një formulë përfundimtare. Qëndroni të durueshëm. Virgjëresha, marja një udhëtimit të shkurtër këshëllojt fushishëm, ju keni tendensën të lodhë një vetën në punë duke o fokusuar në shumë detyra për të cilat nuk duhet të bësh dhe ajë shumë përpjekje. Dryshime do të balansojnë perspektivën në tuaj, nëse kërkoni dëshorin mund të gjeni në këtë udhëtim. Mos u abisni nëse takoni dikë shumë të veçat, gjatur neot në një kopësht, muze ose butik. Peshoria një mundësi për të bërë para ka për të ndihmuar të përbaloni disa shpenzime shtëpjake. Nëse keni qënë të etur për të blerë një vënd të duajnë, kjo punë do të bëjtë mundur. Dikush me shishe një njëjtë si ju mund që të preferoj të blej një pron historike. Në krau tjetër, shpesh do të kërkojnë dhe rinovime të gjëra, të cilat do tjenë një dhe re për ju. Akrepi, ju keni vendosur të arini majën pavërsisht se sa punë vështirë është fokusi dhe ambicia i hapin rrugës suksesit. Ndërkohë që të tjerët të nderojnë për famë dhe pasuri, ju jeni shumë të zënë duke akumuluar arritjet. Nëse keni dashur ndonjëherë të shkruani një libër, kjo mund të jetë kohë e mrekullueshme për të filluar këtë gjë. Shigjetari, një pun imprur se do t'ju ofrohet, është të vështirë të dini se sa duhet të aprenoni këtë pozicion, edhe pse do t'keni dhe i diku mundësi për të funksionuar si një piesë e kipi, do të keni dhe do të përfitoni nga kjo mundësi. Gjithashtu do të bëjni shumë më shumë eficient se qeni, përveç kësaj do të ke shansë përfituar të fituar dhe përvoj. Brici api, marja një fteste do të sielu më shumë kënajsi se sa pritej. Ju do të takoni një mësafirë, i cili do t'ju kënajsh me bisedat që bënë. Duke folur për një temi interesante, do të frëmzoheni dhe do të bashkojnë në një klab ose organizatë, Në shumë rëndësishme që një jetë, të keni një bot të gjallë sociale i punës. Kalimi i kohës së këndshme do të jetë më efektiv për karjerën tuaj dhe kjo do të jetë diçka shumë e rëndësishme për objektivat tuaja të, të mëdhenjshme. Pa humbur kohë do të kalojmë te ujori. Puna pas skenës do të jetë e dobishme. Do të mësoni disa aftësi si në një koleg me përvojë. Qëndroni të gatshëm të largoni supozimet tuaja për hir të të mësuarit. Qëndrimi juaj i përullur ka për të bërë dhe më të lekt për të thithur, sa si të më dha informacione. Kur të përfundoni këtë detyur, do t'jini të gatshëm për të aplikuar në një pozicion fantastik që më parë ishte jashtë mundësive tuaja për të arritur. Qëndroni të gatshëm për të gjetur e zidhja për detyurat e rëndësishma. Peshqit Një mik me ndikim do të shkruaj një letër rekomandimi për ju. Falë opinionit të ti do të meret një vënd i universit shumë të mirë. Në krau tjetër, lëvizja rreth një bote të lartësuar do të jetë më e sigurt për dëshirat tuaja. Pavarësisht nëse po kërkon një ngritje duke shtrënguar veten në një pozicion të veçantë ose duke treguar talentin tuaj kreativ, do të, shkoni pas ëndrave tuaja me entuziazëm shumë të madh.